Pas vendimit të qeverisë për pajisje me karta shëndeti për të gjithë qytetarët, vijojnë radhët e gjata në qendra shëndetësore në kryeqytet. Ky shërbim ofrohet vetëm me një sportel, ndërkohë të moshuarit janë të detyruar të presin me orë të tëra në radhë, madje ka raste që pritja zgjat disa ditë. Nuk rim dot në radhë. Moshe fundit. Nuk rrim dot. Ju keni ardhur për librezën e shëndetit? Po, për atë kemi ardhur. Hera parë që vjen? Jo, kam ardhur edhe para vitit të ri, nuk mund të rija dot se isha pa qef edhe po vim tash. Me këtë punë nuk është mjaftueshëm. Duhet të bën dy të sportele që mos rrim në radhë. U mbasim kohë. Edhe lodhemi, shëmuremi. Për çfarë po rrim në radhë? Kartën. Edhe nesër të vi këtu ta gjej. Keni shumë që prisni? Kemi sa. Unë jam në radhë. Oh, këtë jam fillim me zi, po vim këtu. Karashu. Ke për kopjen të? Zërojmë do të. Ne vdikje me rrimë do të unë me bi. Këtë pëjnë të sportelje këtu. Ma imë radhe në. Ofrimi i këti shërbimi vetëm një sportel vazhdon të vështirësoj jetën e pensionistëve, pasi pajisja me kartën e shëndetit është shumë e rëndësishme për ta, sepse është dokumenti kryesor për marrjen e shërbimit shëndetësor falas.